Këto janë dëmet nga vërshimet e fundit në familjen e Tafil Mehmetit nga Vushtria. Nga vërshimet e fundit thot se nuk arriti asgjë të shpëtonte, ndaj pret edhe ndihmen e institucioneve. Po dikon rreth orës 6 mbrëmje atje, ka fillu shiu, pastaj na menduam që në erë mirë, po e vërshaj këto lumi të shtena dhe po shiet edhe vetë. So ka bo dëme, do me thonë dy shpijat, kotet e pora komplet janë mbytura, në uje, po që ka gjithë për pora shiet, po ka morë, se ka qeni rëmbi shumë ujtë dhe shqyqër zotit, fëmin, gruni këmë hipi shpije, do me thonë kanë shpetu për tjerat. Nga vërshimet janë prekur kryesisht familjet që jetojnë Buzlumit, Tërstena dhe Pudranqa. Rreshjet e fundit të shiut kanë shkaktuar dëme materiale në komunën e Vushtris, ndër familjet më të prekura janë ato të cilat jetojnë afer lumit, Tërstena dhe Podranqa. Lumi Tërstena del nga shtoti, kështu që thëja sohar del me shkaktuar ndome të konsiderushme, nëse familje mundu sa dhe pak me investu të rrëthoja që me ndërprej pak ujin, por që shpeshenja është të kotë. Kryetari i Vushtris, Ferit Idrizi, tha për RTK-n se situata është nën kontroll. Brenda një shumë ore, ka dalë nga shtrati lumi Tërstena, që nuk mbahet men kur ka dalë pe që është regullu shtrati i lumit asë një here, dhe kemi formu shtabin emergjent, e kemi shpallë gjendin e jashtëzakonshme. Thash situata është e qetë, është plotësisht nën kontroll, ekipet i kemi në teren. Për shkak të situatës e paraqitur në terren, Idrizi tha se edhe të premten shkollat dhe qerdhet do të jenë të mbyllura.